Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë ecurinë e negociatave mes Kosovës dhe Serbisë pas dy takimeve të njëpasnjëshme që kanë zhvilluar dy drejtuesit e këtyre shteteve respektive, të kryeministrit Albin Kurti dhe të presidentit Aleksandar Vučić. Pra, kemi një lloj informacioni mbi bazën të cilit do të bëjmë një analizë për të parë se cila është strategjia e të dyja palëve në këtë dialog dhe cila është pritshmëria për sa i përket qëllimit final, njohjes reciproke. Për ta zhvilluar këtë bisedë, un kam kënaqësinë që të kem të ftuar në studio njërin prej njohësve më të mirë të realitetit politik dhe diplomatik në vend. Është zoti Nezhmedin Spahiu, i cili është publicist, gazetar, menaxher mediash, pedagog, por un do të thoja zoti Spahiu, sipas kryeministit presidentit Aleksandar Vučić, je edhe këshilltar pa pagesë i opozitës serbe në Beograd, apo jo? Po, kjo ishte një akuzë që presidenti Vučić që drejtonte opozitës sërbe, më thonë se po ndikohet nga paraqitjet e mia të shpeshta në mediat sërbe dhe për mua sigurisht ishte një kompliment natyrisht, por sigurisht me ata i dëshonte ti ofendonte opozitën në Serbi. Sigurisht, strategjia mbetet e njëjtë. Zoti Spahiu, janë zhvilluar dy raunde negociatash. Duket sikur kryeministri Kurti po aplikon një stil të ri në bërjen e negociatave, duke qenë me një stil më ofensiv diplomatik. Ndani dhe ju të njëjtin mendim? Po patjetër. Në këndvështrimin tuaj, cila është risia që ka sjell kryeministri Kurti në këtë rifillim të dialogut? Po, Albin Kurti shfrytëzon epërsinë e tij morale dhe intelektuale, gjëtë që pararësit e ti nuk e ndaj presidentit Vučić, gjëtë cilën pararësit e ti nuk e kanë shfrytëzuar, kanë qenë shumë më inferior, por mendoj që kjo për fillim është një strategji e mirë, për shkak që kjo mund ta t'ja zbres pazarin, përse gjithë esenca që që kemi spjeguar në emisionet e tjera, gjithë thelbi i këtyre bisedimeve Kosovë-Serbi bëhet për lëshimet që do bëjë Kosova, për çmimin që do paguajë Kosova në këmbim të marrjes së njohjes nga ona e Serbisë, sepse Serbia natyrisht nuk ka nevojë për njohje nga Kosova, është e njohur nga Kongresi i Berlinit, domethënë që para 140 viteve, 143 viteve. Dhe në këtë gjithë çështje, gjithë mështria e atyre që bisedojnë në emër të Kosovës është që ta marrin këtë njohje me një çmim sa më të ulët. Dhe kjo për fillim është mirë, por nëse Albin Kurti vazhdon deri në fund me këtë strategji, atëherë kjo mund të jetë kontraproduktive, mund të jetë një strategji e gabuar, sepse në fund llogaria do të kërkohet edhe nga partnerët, nga ata që kanë investuar në lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, do të pyesin a e morën njohjen nga Serbia apo nuk e morën. Kjo është çështja. Para se të arrim te kjo analizë fundit, zoti Spahiu, ajo që mua më bëri përshtypje është në takimin e parë zoti Kurti prezantoi një plan prej 4 pikash presidentit Vučić. Në takimin e dytë prezanton një tjetër plan me 11 pika. Dhe në vështrimin tim duket sikur kjo e kapi në befasi dhe krijoi konfuzion tek pala tjetër. Ndani ju të ndinë opinion? Pa tjetër që kryoj konfuzion, më dje neuroza, mendoj që qështja më prekse, më godice, më djekse për presidentin Vučić, ishte përmendja Sanxhakut në këto biseda, ajo qëfar e provokoja që të fliste në sërbishtat me përdorta dhe fjallë banale për të ofenduar Kurtin. Por e janë edhe qështje tjera, thelbi gjithë këtyre është që Albin Kurti pozicionohet si kur Kosova dhe Serbia tjene një pozicion të barabart. Në fakt, kjo barabarsi synohet me njohjen e Kosovës nga onë e Serbisë, por de facto nuk është, sepse nuk jenë barabarë, sepse Kosovë është e njohën nga gjysma e kombëve të botës, kurse Serbia është e njohën nga gjithë kombëve të botës. Me gjitha të, përsa i përket strategjisë që po përdor kryeministri Kurti, përsa i përket masakrave,
pogromeve që kanë kryer serbët në Kosovë, për të pagjeturit dhe vetë institucioni që merret me të pagjeturit në Serbi drejtohet nga një ish drejtues i jetës politike, pra një vartës i Miloševićit, mos respektimi i marrëveshjeve. Pra me këtë strategji që po përdor zoti Kurti, u tregon jo vetëm njerëzve në Kosovë, por edhe atyre që e monitorojnë, faktin që përgjegjës për situatën aktuale nuk jemi ne. Është bashk interlokutori jon, apo jo? Është patjetër, patjetër. Domethënë, për fillim thash, për fillim kjo është një strategji e mirë që e ul pazarin. Sa por... ngacmon kjo në këndvështrimin tuaj imazhin që ju e përmendët deri tani, që presidenti Vučić ka qenë i forti, ka qenë strumbullari i negociatave, ndërsa tani duket sikur është në një spotlight negativ. Thash, është mirë, domethënë sepse ai në fakt e zhvesh nga Aurora, e një njeriu të fuqishëm, një njeriu paqëdashës e tjerë, sepse njerëzit harrojnë që po ky Vučić 20 vite më parë ose 25 vite më parë ka thënë që për një serb terror do të vrasin 100 boshnjak e tjerë e tjerë, domethënë që deklarata kriminale. A është mirë që zoti Kurti nëpërmjet kësaj qasjeje ka arritur ta nxjerrë më shumë në dritë presidentin Vučić të vërtet gjithnjë sipas këndvështrimit të tij? Po, është mirë për fillim, po jo nëse vazhdon deri në fund. Domethënë, për fillim është mirë për shkakun që kjo e ul atë edhe e ndryshon pozicionin, i cili në momentin që është i rëndësishëm në negociata. Në momentin kur Kurti të mos filloj me i përdor më këto shprehje, mos filloj ta proces në një dritë të tillë, kjo do t'i krijoj një avantazh, do të krijoj sikur po bën një lëshim. Në ndërkohë po mendoj dhe tek atëherë duhet të filloj muhabeti i vërtet. Muhabeti i vërtet është kjo çfarë presidenti Macron e pyeti Albin Kurtin. Çfarë janë gjendjet të lëshosh peje që të marrë shënjonjen. Dhe ato çfarë presidenti Biden i ka shkruar presidentes së Kosovës dhe presidentit të Serbisë. Presidenti të Serbisë i ka thënë duhet ta njohësh Kosovën, presidenti i Kosovës. Kompromiset vështira. Kompromiset vështira. Domethënë, kjo madje do të thosha, jo vetëm qëndrimi i perëndimorëve, në këtë rast, domethënë, qëndrimi i perëndimit përfaqësojnë Biden e Macron, edhe të tjerët që në këtë vijnë, po edhe Rusia e ka pothuajse të njëjtën qëndrim. Merroni vesh, ne do të pajtohemi me atë çfarë ju merrni vesh. Do të thotë që nën kupton, nëse Serbia do të njohë Kosovën, do e njohim edhe ne. Që kjo është ajo çfarë... Zoti Spahiu, në këndvështrimin tuaj, si do ta analizonit atë fjali që tha presidenti Vučić pas takimit të dytë, kur tha takimi i parë ishte shumë i vështirë, dhe unë në subkonsciencën time mendova që ky do të ishte takimi më i vështirë i mundshëm, por e kisha gabim. I dytë ishte dhe më i rëndë se i pari. Po përpiqet ai të përdorë si kundër strategji faktin e prezantimit të zotit Kurti si një njeri kokfort, si një njeri i cili nuk e njeh negociatën, dialogun, argumentin për të arritur tek qëllimi final? Po, pikërisht. Serbia në argumentet e veta për Kosovën thirret në argumentin historik. Domethënë thirret në mesjetën, para 1000 vjetës se çfarë ka ndodhur, në ndërkohë që Albin Kurti përkujtoi kur filloi me përkujtues çka ndodh para 20 vjetë ose para 150 vjetë, ai thotë po kthehet në histori. Kështu që në këtë sens, Albin Kurti detroi atë e futi në defanziv edhe në kundërthënje me vetveten, sepse në momentin që ai tash kundërshton argumentin historik, të cilin e përmendi Kurti, nuk do të mund ta përdor më këtë argument në të ardhmen, sepse bjen në kundërshtim me veten e tij. Që kjo ishte një gjë e suksesshme, por duhet të kapitalizohet, do më thonë kjo. Nëse nuk kapitalizohet, nëse kjo shërben vetëm për një show, për popullin Kosovë, cili është i vuajtur dhe është një popull që nuk di të artikuloj interesin e vetë në mënyrë të qartë, edhe që kënaqet me atë se kur Kurti e bën nervoz Vučićin e tjerë,
këtë mund ta kapitalizojë në zgjedhjet të brendshme Albin Kurti, por kjo nuk do të thonë se është kapitalizim interesave të Kosovës. Kapitalizimi interesave të Kosovës është kur nëse ai e detyron Vučićin ta njohë Kosovën. Ky është interes faktik dhe jo ta zonë nëse Albin Kurti do t'i bjën të shpull Vučićit aty në takim, gjithë populli Kosovës do bëjnë të dasëm, por kjo, qëfar fiton Kosovën nga kjo? Asi që, është vëtëm një budallëk i njerëzve në Kosovë që... Nga mënyra se si perceptohet. Nga mënyra se si perceptohet. Pra forma në raport me përmbajtjen. Ky është meraku që ju keni me sa shikoj. Domethënë përmbajtja është marrja njohjes. Kjo është edhe marrja njohjes jo me çmim, po me çmim sa më të lirë të mundshëm. Një nga elementet e këtij çmimi në perspektivën se si unë e kam ndjekur këtë situatë është asociacioni i komunave sërbe. Duket sikur ajo është nyja gordiane apo thembra e Akilit. Kryeministri Kurti e refuzon edhe diskutimin e asociacionit, duke e quajtur një bosnjëzim, duke i dhënë edhe mesazhin perëndimit që një Bosnjë totalisht jo funksionale mund të shndrohet edhe në Kosovë. Ndërkohë që Vučić insiston. Në këndvështrimin tuaj janë dy extreme. Mund të parafrohen qëndrimet e dyja palëve? Mundet nëse duan, natyrisht, tani i gjithë çfarë mund të jetë kompromisi në këtë rast për njohje. Kompromisi mund të jetë të japësh copë territori, atë çfarë do të ta bën të arshim dhaqi. Kompromisi mund të jetë të japësh para. Po mendoj që Kosova të japë para në këmbim të njohjes. Atë çfarë ka bërë për shembull Greqia në vitin 1833, kur i ka dhënë para Sultan Mahmutit të dytë, 13 milion franga ari në këmbim të marrjes së njohjes. Edhe e tjetra mund të bësh domethënë koncesione të brendshme në rregullimin e brendshëm që do të i mundsojnë Serbisë të ketë një ndikim në politikën e Kosovës. Po tani, kjo asociacioni komuna me shumicë serbe është një çështje shumë e gjerë. Ai mund të jetë nga një OEC e deri te një Republika Srpska në Bosnjë. Dhe diskutimi, dhe më thënë, këtu ka një hapsirë shumë të madhe. Pra ndaj negocohet dhe mendoj që e gjithë aleatet e Kosovës insistojnë që këtu të bëhet lëshimi, dhe më thënë, jo me teritori, jo me para, po me, sepse nëse do të bëhet me para, në fund të përëndimi do duhet të ndihmoj Kosovën që të japat para, po si duket nuk është e përëndimi gatshëm që të japë para në vend të Kosovës. Atëhere, në këto kompetenca duhet të diskutohen, se sa do të jetë vëllimi këtyre kompetencave të asociacionit dhe këtu pozicioni fillestari Albin Kurtit është që nuk do t'japim fare. Kem thonë mjaft dhe na jep një njohjen, dhe më thonë se duhet na jep një. Kurse, mendoj që këtë diskutim duhet hapët, ajo çfarë nuk duhet të gaboj Kurti, qeveria e tij, është që në momentin kur diskutohen këto kompetenca, duhet një pikë e fundit shkruar që ky asociacion futet në fuqi në momentin kur Serbia e njeh në mënyrë eksplicite pavarësinë e Kosovës. Sepse ne kemi tani dy oferta jo zyrtare të Serbisë për edhe këto janë në shprehur përmes dy newspaperve, si non-paperve, që njëre ka pas bëjnë me teritorin, tjetër ka pas bëjnë me autonomin, por edhe kjo që ka pas bëjnë me autonomin ka qenë një njohje jo eksplicite, një njohje de facto, por jo njohje eksplicite. Mendoj që për njohjen, sepse për njohjen eksplicite, pastaj Serbia sigurisht që do të kërkojë edhe diçka tjetër. Zoti Spahiu, përsa i përket asociacionit të komunave sërbe, në këtë studio ne kam diskutuar edhe me protagonist absolut, si zonjën Edita Tahiri, apo me zotin Hakia Bazi, çështjen e asociacionit. Në këndvështrimin tuaj, duke qenë se gjykata kushtetuese në Kosovë e ka analizuar dhe ka nxjerrë një grup nenesh të papërshtatshme me kushtetutën, brenda këtij realiteti të ri, a mund qeveria e Kosovës të bëjë një rishikim të qasjes së saj në raport me asociacionin në përputhje me gjetjet të cilat nuk ishin të sakta nga gjykata kushtetuese? Ky është objekt pazare. Tani kur dy kombe negocojnë njërë me tjetërën, nuk ju intereson rregullimi i brendshëm i tyre. Çështje
Neve për shkakun nuk na intereson kushtetuta e Serbisë, sepse po të na interesonte kushtetuta e Serbisë, Kosovës, Kosova është brenda Serbisë. Ne nuk do të forem Kosova me Metohija është po, në preambulën e kushtetutës serbe. Po, domethënë neve nuk na intereson, ajo është çështje brendshme si do ta rregullojnë, si do ta ndryshojnë kushtetutën, është çështja atyre deputetëve në Beograd. Nikosisht, edhe Serbisë kur diskuton me Prishtinën, nuk intereson kushtetuta e Kosovës. Është çështje jonë se deri ku lëshojmë, al shojmë, bëjmë ndryshime kushtetuese apo nuk ndryshojmë. Unë nuk jam kundër ndryshime kushtetuese nëse ato ndryshime kushtetuese nuk e prekun, nuk cenojnë viabilitetin e funksionimit të shtetit të Kosovës, nëse nuk cenojnë ta zonë politikën e jashtme të Kosovës, nëse nuk janë ndryshime të cilat për shembull shiko, për shembull në Bosnjë, tani Bosnjë është anëtare e Kombeve të Bashkuara, por politika e saj jashtme varet nga Serbia. Saktë. Për shembull, shumica popullit të Bosnjës janë aleatë të Kosovës, e shikojnë gjare Kosovën me simpati, do të kishin njohur Kosovën më të Bosnja, si kur mos ishte Serbia, që përmes Republika Sërbskës, imponon qëndrimin e vetë. Qëndrimin që Bosnjat mos ta njohë Kosovën. Tani për shembull, nesër nëse Serbia do të ketë një ndikim të tillë si në Bosnjë, në Kosovë sigurisht jam kundër. Por nëse do të ketë një diçka më të vogël, atëherë sigurisht që është një gjë që mund të kapërdia dhe në këmbim të njohjes. Ju e dini ndoshta më mirë se shumë kush, zoti Spahiu, që negociatat, edhe ky raund i ri i startuar me zotin Kurti, nuk janë ngarë sprinti 100 metrësh, po janë maraton. Në këndvështrimin tuaj, mendoni që po vjen koha për të mos u zgjatur më në taktika dhe më qasje ndaj dialogut, por të fillohet dhe të diskutohet thelbi i çështjes? Po, këtë pikrisht, do më thënë më qartë, sësa që e ka thënë presidenti Biden dhe presidenti Macron, nuk ka se ku të shkoj. Do më thënë, ta të regojnë që është fjale për fundin, do më thënë fundin, natërish, Kosovë e Serbia do diskutojnë në pafundësi, sepse janë vende vëqinje, edhe gjithmonë do të kenë telashe, do të kenë bashkëpunim, armisi, ndoshta edhe luftra në të ardhmen, por ajo për çfarë po flitet tani, dhe më thonë, por pazarën rreth njohjes së Kosovës, kjo është gjithë diplomacia ndërkombëtare, po thotë që më në fund, jerdhi fundi, bëjeni. Edhe kjo mendoj që ky vit është shumë i përshtatshëm që kjo pun të kryhet, sepse nuk ka ndonjë konflikt tjetër në botë, ku është përqendruar vëmendja e opinionit publik botëror, edhe gjithë diplomacia ndërkombëtare është e fokusuar këtu, është momenti përshtatshëm për Kosovën që ta bëjë këtë. E dyta, edhe në aspektin e brendshëm, ka një qeveri stabile në Kosovë, ka një qeveri stabile në Serbi, çdo gjë varet nga dy njerëz, domethënë sepse nëse pajtohen Kurti dhe Vučić, atëhere parlamenti sërb me shumicë absolute do ta miratoj këtë, parlamenti Kosovës me shumicë absolute, dhe kjo prandaj është shumë e lehtë në rast se do të ketë një marrëveshje që të bëhet e marrëveshje. Edhe një gjë, mfal, desha ta them. Pasojat, do më kujt i ngutet më tepër? Kush ka më të intereson më shumë dhe më shpejt? Në sigurisht edhe Serbisë, nuk është që vetëm Kosovë, por Kosovës më shumë, sepse Kosova nxiton për të bërë anëtare, për të realizuar synimet e veta strategjike, për të qenë anëtare e Kombeve të Bashkuara ose BE-s, Bashkimit Evropian, NATO-s e tjera, të gjitha këto antarësime që varen nga njohja e Serbisë në radhë të parë. Nga njohja prej Serbisë në fakt. Dhe pasojat e marrëdhënieve jo të mira, marrëdhënieve armiqësore mes Kosovës dhe Serbisë nuk i vunë vetëm Kosova dhe Serbia, i vunë gjithë Ballkanin Perëndimor, i vunë edhe Shqipëria, i vunë edhe Bosnia, edhe Maqedonia, të gjithë, sepse gjithë Ballkanin Perëndimor është një treg i vogël, edhe gjithkush është interesuar të investojë në një vend, në një rajon, ku nuk ka telashe, për shembull, ku një investitorit e madhë, japonez, ta zëm, nuk i intereson nëse janë fajtorë sërbët ose shqiptarët ose Kosova, Serbia, Malizia, kush është fajtorë? Intereson, ka paqe ose nuk ka paqe? Nëse nuk ka, atëherë ai shmanget. Nëse ka, dhe neve, për shembull, konfliktin mes që ishte mes Greqisë edhe Maqedonisë. Zgjidhja e këtij konflikti na bëri që të marrim frymë të gjithë
ne përret. Kështu është që ndërnë puna edhe në mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe një pytje të fundit përsa i përket konkretisht këti dialogu në dimensionin konkretës të ti. Mendoni që është, duke qënë se është momentumi që ju e përmëndet, mendoni se ka ardhur koha apo presionet e brëndshme politike në Kosovë apo në Serbi, do të ashtyjnë atë edhe për më gjatë se sa disa muaj? Jo, nuk mendoj që Albin Kurti në fakt nuk ka një opozit, është opozita në Kosovë është totalisht jashtë loje, është Don Kishoteske, dhe më thonë përpiqet t'i bëj lojra që Albin Kurti ka bërë për t'ja marë pushtetin atyre, natyrisht kohë atyre ka kaluar, me tjetër mendësi mund t'i merret pushtetin Albin Kurtit, jo me atë çfarë Albin Kurti ju ka marë pushtetin natyrë nga dora. Në Serbi, opozita është shumë e dobë, Vučić kontrolon 225 deputet nga 250, kundër ka vetëm... Zotin Shep Kamberi. Po, tre deputet të Prishtinës dhe Sanxhakut, dhe më thonë gjithsejt 5 deputet nga Prishtinë dhe Sanxhaku, të cilët janë miqë të Albin Kurtit, natyrisht nëse Vučić pajtohet me Kurtin, edhe ata 5 do votojnë pro marrëveshjes. Pro, edhe siç do të votonte edhe lista srpska në Kosovë në një marrëveshje eventuale Kurti Vučić. Unë kam cilësuar gjithnjë zoti Spahiu si një element shumë të rëndësishëm qasjen që kanë ndërkombëtarët ndaj dialogut Kosovë-Serbi. Për hir të kësaj bisede doja t'i ndaja. Bashkimi Evropian nëpërmjet zotit Borrell dhe zotit Lajçak shprehet, ne jemi lehtësues, facilitues të procesit, nuk orientojmë, nuk diktojmë, nuk bëjmë rolin e liderit. Mirë po kjo qasje, mos e ka zbehur akoma dhe më shumë peshën dhe respektin në sytë e Kosovës dhe të Serbisë të vetë bashkimit Europian, i cili edhe ashtu ka shumë probleme përsa i përket rajonit. Jo, pikisht nga fakti, mendoj që Kombet e Bashkuara kanë pranuar rolin e bashkimit Europian si letësus të dialogut të tjerë, pikisht nga pokës që bashkimi Evropian është heterogen me vete, që një pjesë e kombëve të bashkimit Evropian e ka njohur, pjesë e më modhe, dhe 5 kombëve të bashkimit Evropian nuk e ka njohur Kosovën, dhe naturisht i gjithë fjallori i politikanëve që përfajsojnë bashkimin Evropian duhet jetë i tjilë, për shkak se përfajsojnë interesat të ndryshme, edhe pse de facto Bashkimi Evropian është Gjermania, Franca, nuk është Qipro. Nuk është, dhe më dhënë se Qipro, atje e Rumunia janë vrime e fundit e kavallet. Por, formalisht... Edhe ata kanë peshë dhe kanë të drejtë në vetës. Edhe ata kanë peshë dhe kanë drejtë në vetës. Kështu që kjo është pozitive, dhe më dhënë se përket Bashkimit Evropian nga ona e, përshka këse të dyja dhe Gjermania dhe Franca e kanë njohur Kosovën dhe insistojmë, mirë po, edhe ato të dyja, dhe më nësi që thash, po përmendë edhe njëherë Macronin, që tha, jep një diçka që të merni njohin. Në këndvështrimin tuaj, zoti Spahiu, si e shihni, ju e përmëndët letrën që presidenti Biden i ka dërguar presidentit Vučić, presidentes Osmani, kryeministrit Kurti, përsa i përket objektivit final të dialogut. Por, si e shihni angazhimin konkret të shteteve të bashkuarat e Amerikës në përdiqëmërin e dialogut të cili duhet të prodhoj atë zgjidhje që kërkom presidenti Biden? Për shiko, tani në kuptimin politik, Kosova është fëmijë Amerikan. Edhe këtë gjithë botë e kupton. Këtë shpesh me në këndodhë të azëme ambasadorin në Rusë, më thotë, në s'kemi asë gjë kundër Kosovës, ne kuptojmë që Kosova është një fëmijë Amerikan, por ne kemi hesape dhe mund që duhet të regullojmë me Amerikanët, me zveti, dhe më thonë, kjo është, dhe mund të e kuptojnë të gjithë, dhe më thonë, përderi se kuptojnë diplomacia rusë, e kuptojnë edhe të gjithë tjerët. Dhe sigurisht që Amerikanët në silën në këtë kontekst. Besojnë, duhet ju kujtoj që ambasada më modhe në Balkan, nuk është asë në Athinë, asë në Shkup, asë në Tiranë, asë në Beograd, po është në Prishtinë. Edhe baza ushtarake? Edhe baza ushtarake me mojë, që kështu nuk ka, më thëmë, gjithë esenca është, Amerika është brenda. Amerika, më thëmë, ka një foshnje, të cilën akoma nuk ka vendosur të abortoj.
Akoma nuk ka, ose, apo ta, apo ose ka arritur në adoleshencë dhe i duhet të heci vetë. Po, po, përpiqet që ta bëjë të hecë dhe të a do merë pjesë Amerika në mënyrë formale si përmes Grenellit, do më thonë të caktoj një misor, apo nuk do të caktoj, kjo është një qështje formale, është një qështje taktike. Pra, jo, realisht... Së një visore, Amerika është brenda. E keni bindje këtë? Po, pa tjetar, në momentin që dikush në një udhëhecës kosovar, si kur, për shembull, dëshiron të alëshoj pazarin më tepër, do të alëshoj dorën më shumë, për të marrë njohin nga Serbia, si që ishte rasti i Hashim Thaçit, e dërgoj në Hagë, ose nëse e të kur dorën më shumë, si Albin Kurti, dhe nuk jap atë që duhet, që mund të jipët për me marrë njohin, sigurisht që nëse Kurti do të dështoj në marrën e njohis nga one Serbis, do të heqin nga pushteti. Po, do të ndryshohet opinioni, sepse nuk, për kombet e vogla, nuk mjafton për një lider politik, me pas vëtëm për krahin e popullit. Êshtë e vërtet? Êshtë kjo, jo vëtëm për kombet vogla si Kosova që ka 1,5 milion banor, po dhe edhe për kombet që janë 10 fish më të mëdha, sigurisht që aty lojnë e lujnë të mëdhënjit. Brënda këti kuadri, zoti Spahiu, ajo që të tërheqë vëmëndjen është fakti që qysh me fillimin e negociatës e roundit të partë të negociatave 10 vite më parë, ajo që të bën përshtypje është që nuk ka një platform të përbashkët kombëtare gjithë partijake me konsensus të brëndshëm politik dhe publik përsa i përket minimalisht vizave të kuqe që nuk mund t'i kalojë asnjë qeveri përsa i përket çështjes së njohjes të Kosovës. Juve ju bën përshtypje ky fakt që çdo qeveri thotë që më e mira jam unë dhe kundërshtarët nuk din asgjë? Jo, besoj që ka, edhe pse kjo nuk është e artikuluar, por besoj që kushtetuta. Jo, nuk është kushtetuta. Besoj është kjo, që Kosova nuk dëshon të jetë, dhe më thonë, nuk dëshon të jetë një Bosnje për të marrë njohin nga Serbia. Mendoj që këtë ka një konsenzus të përgjithshëm për këtë. Dhe tjetër, saj përket çmimit që do të paguaj Kosova, sigurisht kjo nuk mund të bëhet një konsenzus i gjërë, sëpse çmimi është, dhe më thonë, pazarisht që është jaftësive atyre që marrën pjesë në dialogë. Strategjive që përdorin, në mund tjetër strategji ka përdor të zëmë Albin Kurti, tjetër Vlahoti, kështu që, por në fund, rezultati do të shihet, do më thonë në fund, kur të shohim se me qëfar pazari është marrë njohja, ose nuk është marrë njohja, atëherë mund të diskutojmë se kush ishte më suksesshëm, ose më pak i sukseshëm. Nëse kam kohë, më lejohet... Shumë pak, jemi këtoj se në fund. Sepse do të doja të spjegoja historinë se si Noli nuk arriti të marrë njohjen e kishës autoqefale shqiptarë nga Patriarkonës e Stambolë, dhe si Zogu arriti të marrë, dhe sa Noli ishte me Harvard, dhe ishte një, dhe sigurisht që qështet e krishtera i njifte krishterimi, i njifte më mirë se sa vetë Patriarku i Stambolit, i Konstantinopojës, dërsa Zogu s'kishte lidhje me këtë, por ishte aftësia e ti organizative dhe menageriale. Dhe mund diplomatike, e cili arriti ta merë njohjen edhe sot asoj dite, kisha autoqefale shqiptare eksiston nësajet e asoj aftësie që arriti ta bëj. Se si e bëjmë, mund ta spikojnë të një emision tjetër, por do të ishë më rëndësi për publikun që të dinë që është me interes që të kemi. Dhe më thonë, jo të kemi një të menqër si Noli, që Albin Kurti përpiqet vazhdimisht të imitoj, po një të shkath si Zogu që arrin me mërë një shka konkrete. Zoti Spahiu, si gjithë një është kënaqësi që bashkëbisedojmë, ju falenderoj për kohën dhe për opinionet që ndjatë me shikuesit e Euronews Albania. Ju falenderoj. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, falenderit për vëmendjen dhe miru takofshim.